Unë për veti kurrë s'e kam kuptu që tripin që një mashkull me vesh tanga, Mercedeska, qa do qysh ta qune jo. Se kam kuptu që tripin se çka është rezultati pastaj, pse, a, nuk e di, a veten, okej, femna don me tregu vijat trupore, sa na s'don me ju duk vijat në fustana, sa, as për femna se di pse i veshin, po thom, ja fus kot qashtu. A ka dikush këtu? Po a ka dikush këtu që mundet mu ma komentu, mu marrë me temën, pa tjetër, e mu ma spjegu pse do duhej me vesh, qoftë edhe femnat, po mashkujt pse do duhej me vesh tanga, apo veç është e sheh një trip diku të ndodhë dhe thu haj ta bëj edhe une, e s'ja ki haberin pse do duhej ti me bo të njëjtin sen që e bën dikush, e këse për shembull kësi rasti me bo horë vetën.